Me dhjetra aktivitete artistike dhe kulturore po mbahen këtë vit në Matera, qyteti shpallur si kryeqendra e kulturës europiane për vitin 2019. I vendosur në provincën e Materas dhe kryeqyteti krahinës së Bazilikatës nga viti 1663 deri në vitin 1806, Matera është një ndër qytetet më të veçantë dhe ndër më të hershmit në botë. Sot, ky qytet duket se po përjeton ditët e tij më të bukura, ndërkohë që janë të pafund turistët që dynden për ta vizituar. Ndodhemi në Matera, në jug të Italisë, i shpallur këtë vit si kryeqendra e kulturës europiane. I njohur dikur si Turpi i Italisë, sot Matera është ndërruar në një qendër të rrallë turistike. Është një kompleks i ndërtuar mbi gur dhe mbrohet nga UNESCO. I njohur si qyteti nëntokësor, qendra e tij historike, Sasi, përmban shpella të lashta të banuara që nga periudha paleolitike në mijëvjeçarin e 10 para erës sonë. Ky qytet është një nga vendbanimet më të vjetra të banuar vazhdimisht në botë. Sasi, së bashku me parkun e kishave rupestriane, ju është dhënë statusi trashëgimisë botërore nga UNESCO që nga viti 1993, ndërsa më 17 tetor 2014, Matera u shpall kryeqyteti europian i kulturës. Por cila është rëndësia e aktiviteteve kulturore që po mbahen në kryeqendrën e kulturës europiane Matera gjatë këtij viti, aktivitete që kanë si moto të tyre të ardhmen? Matera 2019 is a really a huge program. Matera 2019 është vërtet një program i madh ku janë fiksuar shumë tema, detyra, vlera dhe qëllimi është open future. E ardhmja e këtij qyteti ku njerëzit jetojnë prej 8000 vjetësh me tradita të mëdha, background dhe trashëgimi të fortë. Ky qytet është në gjendje të rinjon veten dhe të besojë në të ardhmen. Kështu 2019 është pika qelës për marrjen e trashëgimisë si një lloj frymësimi për artistët që të bëjnë krime bashkohore, duke filluar nga trashëgimia, nga shkuara, por duke lidhur fuqimisht me vlerat europiane dhe të ardhmen. Nuk është vetëm rezultati që është i rëndësishëm, por është gjithë procesi që kemi bërë duke ftuar këtu artistë dhe duke bashkëkrijuar me ta. 2019 do të jetë pjesa më kryesore dhe më me vlerë këtij projekti që po bëhet më i dukshëm për audiencën, por gjithashtu duke i dhënë çelësin, duke bërë pyetje, duke ndarë përvoja, duke ndarë gjithashtu edhe rezultatet, por edhe duke pyetur për të ardhmen. Vlerat e programit janë ekstremisht të rëndësishme. Si shembull është ekonomia, sepse në rajon ekonomia aparat janë shumë të rëndësishme për jetën e banorve. Arvian bën me dije se shumë nga projektet e propozuara dhe që po mbahen në Matera janë projekte eksperimentale që ndërthurin së bashku disa disiplina. We prepared 50 projects. Përgatitëm 50 projekte në 4 vitet e shkuara që qenë të frytshme dhe sonon disa lloje rezultatesh. Filluam me një përvojë si bashkëlimi dhe kur nuk e patëm ndërmend të zbatonim projekte sipas disiplinës. Qëllimi ishte të fillonim realizimin e projekteve sipas disa temave kryesore dhe në bazë të këtyre temave. Ky ishte niveli i parë ku përmes disa temave fjalive përmblodhëm disa nga vlerat e Matera 2019 dhe më pas këtyre ideve ju dham skenën e bukur lokale duke ftuar artistë edhe partner nga gjithë Europa. Si përfundim, nuk kemi rezultate nga disiplinat të caktuara artistike, por kemi përmbajtjen kryesore që janë aktivitetet, art performance apo instalime e kështu me radhë, por të gjitha këto janë të shpërndara në libra e buk, film e tjerë. Disa nga projektet ndërthuren midis tyre, ndërsa disa të tjerë janë ekstremisht eksperimental, si që është për shembul projekti Mater, një ndër më eksperimentalet, sepse filloi si dëshirë për të sill një grup kineastësh të angazhuar në Europë, veçanërisht në pjesën jugore dhe mesdhetare të Europës, në mënyrë që ata të vinin në Matera dhe të bënin film. Dhe rezultati është një projekt poetik, por me kineast. Është një eksperiment në qytetin e Materës edhe rajon, një mënyrë e re të bërit film dhe thithja audiencës. Matera është një nga zonat që është ndruar në sheshgjirimi, jo vetëm për projektet gjatë këtij viti si kryeqendër e kulturës, por ka një histori të gjatë në këtë drejtim. So my name is Domenico Bruno and I am one of the project manager of cultural area. Emri im është Domenico Bruno dhe jam një nga menaxherët e zonës kulturore në Matera, Bazilikata 2019 Foundation, fondacioni që mban përgjegjësinë e punës për Materën si kryeqendër e kulturës. Jam i ngarkuar për projektet audiovizive që po bëjmë këtë vit në Matera. Matera ka një histori të gjatë në botën audiovizuale dhe të filmave në veçanti, madje edhe në filmat artistik ndërkombëtar, duke filluar nga Pasolini gjatë viteve 60 dhe për të vazhduar me Mel Gibson në The Passion of Christ, Priboria e Ben-Hur, Wonder Woman dhe shumë filma për Jezusin, por jo vetëm për Jezusin.
zuzin dhe historinë e tij. Direkt pas shpinësime ju mund të shihni qytetin tim, atë ku kam lindur, që është vërtet një qytet shumë i vjetër dhe shumë regjisorë zgjedhin të vinë këtu dhe të realizojnë filmat e tyre. Bruno Vërense për programin kulturor të European Capital of Culture, ai ndjek 3 programe audiovizive. Një prej këtyre projekteve është për emigrimin e njerëzve nga bazilikata në botë dhe jo vetëm për emigrimin, por edhe për qytete të vegjël që mbjetuan në kodra dhe male dhe që tani po përjetojnë mungesën e njerëzve që jetojnë në ta. In a few years maybe they will not be some population in them. Për pak vjet mbase në këta qytete nuk do të ketë asnjë njerëz që të jetojë. Të rinjtë këtyre qyteteve kanë shkuar në qytete të tjera në veri të Italisë apo në vende të tjera në Europë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të gjetur një jetë të re. Kështu që gjyshrit apo stërgjyshrit e tyre po përjetojnë një emigrim të ri. Disa dokumentar ndjekin historinë e tyre dhe historitë e njerëzve të cilët ishin lindur në vende të tjera. Projekti i tretë është një film kolektiv i drejtuar nga një regjisor iranian i cili ka mbledhur shumë histori që njerëz nga bazilikata i kanë dërguar gjatë vitit të fundit dhe pastaj ai shkroi skenarin dhe xhiroi filmin gjatë muajve shtator të 2018. Tani filmi thuajse ka përfunduar dhe në shtator 2019 besoj se do të jetë lançimi dhe shfaqja zyrtare e filmit. Ndërsa flet për këta projekte, Bruno ndalet në projektin Matera, Mediterranean European Poetry Film Workshop. A project for the future because it's a VR. Një prej projekteve është një projekt për të ardhmen sepse realizohet me teknologjinë VR, bën bashkë poezinë vizuale dhe filmin dhe është quajtur Matere, duke filluar nga poema e një poeti lokal, Rocco Scottellaro. Me gjuhën e poezisë dhe me sytë e poetit ne mund të xhirojmë në të gjithë periferinë, hapësirën, tokën materiane dhe të tregojmë për këtë qytet në një mënyrë të re, në mënyrën e realitetit virtual 360 gradë. Kështu që mund të kapet hapësira, natyra, të dëgjoni, të shihni dhe të përfshiheni në të. Matere bëri bashkë për 2 javë në Matera, poet dhe kinas nga rajonet të ndryshme të Europës dhe Mesdheut, puna e të cilve do të përfundoj me realizimin e 5 filmave poetik në teknologjin VR. I'm Valentina, I am a VR producer. Jam Valentina, jam producente VR-i dhe autore e HV Division dhe u përfshiva në këtë projekt Matere për t'ju dhënë këshilla artistëve në tregimin e historive për mes VR, në strukturën gjithëpërfshirëse të kësaj teknologjie si dhe në mënyrën e të treguarit. Ky projekt ishte vërtet interesant për mua, sepse pas zhvillimin e disa përmbajtjeve nga disa autor me ndjeshmëri të ndryshme dhe backgrounde të ndryshëm artistik, ishte vërtet joshëse dhe emocionuese dhe gjithashtu shumë e këndshme të shihej gjithë këto miksime nëpërmjet poezisë dhe filmit. Në njërën anë ishin regjisorët, të cilët mund të them se ishin shumë të mirë dhe të pavarur në idetë tyre. Mendoj se kishim një proces krijues shumë të këndshëm. Eksperimenti Matere është diçka që shpresoj se do të replikohet, sepse ndihmon njerëzit të eksperimentojnë me shumë gjuhë, jo vetëm në 360 gradë, por gjithashtu edhe në poezi, narrativë, anën vizuale e kështu me radhë. Mendoj se Matera është backgroundi perfekt për një projekt të këtij lloji, sepse është një qytet që ngjan si labirint dhe që ka mjedisë shumë të ndryshëm. Është gjithë pjesa tjetër e qytetit, sasi dhe murgja në një anë, kisha plebesteriane në anën tjetër, ka vende të bukura, rrugë të gjëra, sheshe të mrekullueshëm, dhe bashkë me to dhe natyra e mrekullueshme, arkitektura dhe historia. Është vërtet një vend ku mund të kënaqë shumë. Matera is a beautiful. Matera është e bukur dhe një qytet shumë i veçantë në Itali. Është një vend në të cilin janë përqendruar shumë energji, që vijnë nga shekuj antik dhe ti mund të marrësh këtë në gurë ndërtesa. Matera është projekt që ka për qëllim të vendosë në dialog poezinë dhe filmin me teknologjinë e re. Ne të gjithë dimë se njerëzit në këtë moment të historisë po emigrojnë, po shumë njerëz që po emigrojnë nga jugu në veri apo lindja në perëndim, por e njëjta gjë ndodh edhe në artë. Artet po emigrojnë gjithashtu dhe mendojnë se gjërat po ndryshojnë edhe në artë. Poezia po kthehet nga një ekzil shumë i gjatë, një ekzil nga zëri, nga trupi. Tani poezia ndodh jo vetëm në libra, por edhe live, gjatë performancave, fjalës së folur, muzikës. Këtë lloj poezie e thirrëm të jetë pjesë e Matere dhe të kërkoj një art tjetër që është emigrimi, që është kinemaja, filmi. Ky është një eksperiment gjatë Matere. Në Matere vjen një teknikë që është 360 gradë VR. Ne shpresojmë që këto dy emigrime të takohen këtu në Matera, në Matere, të krijojnë një lloj të ri të filmit poetik, që flet për traditën, por flet po ashtu edhe për të ardhmen që na pret të gjithëve. Por çfarë mund të themi për gjuhën e teknologjisë VR dhe mënyrën se si kjo lojë është zbatuar gjatë Matere? Kam qenë këtu në Matera, me Matere, i përfshirë në një projekt si teknik VR, puna ime është të mësoj regjisorëve dhe poetëve të përdorin gjuhën VR, që është shumë ndryshme nga videoja tradicionale, i mësoj ata si të përdorin kamerën, teknologjinë më të thjeshtë
që është e gjendshme dhe ata e marrin imazhin të bukura 360 gradë të gjithë Materës dhe zonës dhe duket shumë bukur. Gjua është shumë ndryshme nga filmi normal. Aktorët duhet të jenë si aktorët që janë kudo rrotull, jo në të njëjtën mënyrë si të shihni filmat. Ata mësojnë si televizion rreth kameras dhe është si një lloj performance live. Edhe regjizorët duhet të mësojnë një lloj tjetër gjuhe, një mënyrë tjetër si të vendosin kameran dhe të drejtojnë të gjithë skenën. Regjizori në këtë lloj filmash është më tepër si regjizor teatri, që kanë më pak fuqi në atë çfarë spektatori mund të shohë. Në këtë filma nuk është shoti normal i marrë me kamerë normale, ku regjizori duhet të udhëhej spektatorët përmes gjithçka që shohin vërtall. Spektatorët lëvizin dhe shohin në 360 gradë dhe mund të shohin atë çfarë regjizori u sugjeron të shohin, jo çfarë ai vendos për të parë. Ajo çfarë është interesante është se Pagjerin dhe Gri mendojnë dhe shohin me interes që në një të ardhme të afërt të mbajnë një workshop të ngjashëm lidhur me teknologjinë VR edhe në Shqipëri. I think that this kind of project can be replicated also in other countries. Mendoj se ky projekt mund të replikohet edhe në vende të tjera, mbase edhe në Shqipëri, sepse do të ishte interesante të shihnim vende të ndryshme, shtete të ndryshme, qytete të ndryshme me këtë kënd vështrim gjithëpërfshirës. Do vazhdojmë tutje të shohim produktet finale, por janë vërtet pozitive për çfarë do të marrim nga kjo, sepse skena ishte madhështore, po ashtu skuadra dhe idet. Jam vërtet e lumtur që kam qenë pjesë e Materës. I would like the idea to do the same thing in Albania. Do të më pëlqente të bëja të njëjtën gjë në Shqipëri, edhe në vende të tjera. Rezidenca artistike ka qenë e këndshme dhe do të doja të bëja edhe një tjetër në të ardhmen. Nuk jam ekspert i kinemas shqiptare, por do të doja të shija filma dhe të shijoja stilin e kinemas shqiptare. Ndërkohë, edhe vetë artistët pjesëmarrës në këtë rezidencë artistike shprehen tepër të kënaqur nga ky lloj eksperimenti mësimor me teknologjinë VR. I was called as a filmmaker in this fantastic project called Mater. Isha e thirrur si regjizore në këtë projekt fantastik të quajtur Materë. Ka qenë shumë sfiduese dhe shumë interesante të punoja dhe të bashkëpunoni me regjizor dhe poet nga kultura të ndryshme, me stile të ndryshme artistike. Isha shumë e lumtur të isha pjesë e këtij projekti. Unë punova me një poet brazilian që jeton në Portugali. Unë për vete jam greko-franceze që jetoj në Itali, Matera, dhe doja të fokusohesha për të folur rreth identitetit nga pikpamja e asaj që na unifikon si kolektivitet njerëzor, jo identitet që na diversifikon si gjuhë, kultura, zakonet, por çfarë është e përbashkët mes nesh si subkonsciencë dhe konsciencë kolektive. Kam xhiruar mjaft në natyrë në qytetin e vjetër të Materës për të kujtuar këtë esencë që natyra është brenda nesh. Si qenie njerëzore, ne jemi të lidhur me tokën dhe elementët natyror, dhe kjo mund të na sjellë bashkë dhe të na kujtojë se jemi të ndërlidhur dhe aktiv në jetën tonë, secili si individ, por edhe si kolektivitet. Të gjithë ne mund të konvergojmë të kemi qëllim të përbashkët për të përmirësuar jetën tonë për të tashmen dhe të ardhmen. Kjo duhet të jetë diçka që sipas meje duhet të jetë përpara çdo barriere, qoftë fetare, territoriale apo nacionale. Të gjithë ne duam të jemi të lumtur në këtë planet, të respektojmë njëri tjetrin dhe planetin. Kështu që shpresoj që poema e bukur dhe imazhet do ta sjellin këtë mesazh. E dua faktin që kur vendos syzet VR, je vërtet i përfshir. Është shumë emocionuese, intense dhe shpresoj që kjo të jetë përvojë shumë e fortë edhe për shikuesit. Materit was my best experience. Materë ishte përvoja ime më e mirë në jetën time profesionale. Mendoj se procesi të menduarit i të krijuarit ishte perfekt, sepse ishte kolektiv dhe ishte pjesë e një udhëtimi të mrekullueshëm, që besoj të vazhdoj me miq dhe kolegë të tjerë që takova në këtë workshop. Mendoj se ishte shumë i rëndësishëm për secilin për arsye të ndryshme. U mësova një tjetër mënyrë të punuari dhe një tjetër mënyrë si të përdor kamerën 360 gradë. Zbulova poezi dhe poet dhe ishte shumë argëtuese dhe interesante t'i takoja këtu në Materë. Ishte perfekte. Por çfarë është e rëndësishme që të shohë dhe të njohë në Materë dikush që ka për herë të parë vizitën në këtë qytet dhe pse Materë është zgjedhur të jetë kryeqendër e kulturës europiane? Materë është zgjedhur si kryeqendër e kulturës, besoj vërtet për shkak të mikpritjes edhe komunitetit të njerëzve që e bën këtë të mundur. Kjo ishte pika fillestare kur projekti ju prezantua Komisionit Evropian. Pika tjetër është gjithashtu kjo lidhje me të ardhmen, European Capital of Culture. Është jo thjesht për të bërë disa evente, por është për të qenë vërtet në gjendje të eksperimentoj dhe të sjell vlera të reja ndaj të tjerëve. Do të ishte e këndshme për ne të pyesim gjithashtu vende të tjera si
Shqipëria se çfarë do të bënin nëse do t'u pëlqente të bëheshin kryeqendrë e kulturës europiane, kush do të jetë fokusi kryesor. Në rastin tonë është Open Future, por po ju pyet çfarë mund të jetë motoja e shqiptarëve në mënyrë që të prezantojnë shtetin e tyre. Qytetet e tyre në Europë, tashmë kapitalet e kulturës do të jenë kryesisht në jug apo juglindjet e Europës, duke sjell një vizion të fortë, vizionin jugor të Europës që në një farë mënyre të balancojë vizionin e zakonshëm të Europës ekonomike. We organize a guided tour. Ne organizojmë ture për njerëzit që vinë në Matera dhe i çojmë të vizitojnë Sasit, që janë ndarë në dy pjesë: Barisano, pjesa moderne e Sasit, ku ka restorante dhe hotele, dhe Cave Ozo, që është pjesa historike që ka kisha dhe shpella. Kuku, apo objektet e krijuara me tufo, një lloj guri tipik i zonës, janë disa prej gjërave të veçanta nga Matera, por edhe peperone krusko, diçka tradicionale e rajonit të Bazilikatës. Kjo është grua tipike e Bazilikatës, ndërsa një objekt tipik është kuku. Gjatë luftës së dytë botërore, këto objekte u jepshin fëmijëve për të mbijetuar. Është një objekt që dhurohet për të sjellë fat të mirë, me ngjyra natyrale, të kuqen si zjarri, të verdhën që simbolizon diellin, të gjelbrën pemët dhe bluja qellin. Quhet kuku për shkak të tingullit të dyfisht. Quello che vedete, questa è la città di Matera. Ky që shikoni është qyteti i Materës, qyteti konsideruar si një nga qytetet më antik të botës nga pikpamja e banimit. Qyteti i vjetër i Materës është bërë tashmë prej shumë vitesh një set kinematografik për kineman dhe për filma krisologjik. Mbi të gjitha dua të kujtoj Pazolinin. Vitet e fundit të shpallur edhe një zonë e mbrojtur nga UNESCO dhe po bëhet shumë i njohur në botë, ndërsa më parë bazilikata nuk e njihte askush. Por brenda një kohe të shkurtër gjërat ndryshuan. Matera është shpallur kryeqyteti i kulturës dhe natyrisht kjo do të thotë që gjatë këtij viti do të jenë shumë aktivitete që do të zhvillohen. Ndërkohë, duke ecur në rrugët e Materës, u përballëm rastësisht edhe me dy vajza shqiptare, të cilat jetonin në këtë qytet vitet e fundit. Por në Materë jetojnë edhe shumë shqiptarë të tjerë, pa folur për arbëreshët që jetojnë në fshatrat e rajonit të Bazilikatës. Pjesa më e madhe e këtyre shqiptarëve janë zhvendosur në Materë prej më shumë se 20 vitesh dhe kanë gjetur këtu vendindjen e tyre të dytë. Një prej tyre është edhe Anita. Jam Anita Sota. Jam shqiptare nga Lushnja. 33 vjeqe, nga 20 vjetë jetoj këtu në Matera, në Itali. Kam ardhur në Itali në vitin 1998, bashkë me familjen time, me prindet e mi dhe motrën time. Jam e martuar me një djalë nga Matera. Kam një vajzë 3 vjeqe, e cila e quhet Sofia, flet italisht edhe shqip. Edhe kujdesem që të mbaj edhe ti mësoj edhe ti të mbaj tradita tona. Edhe se unë kam marrë në shtetësin italiane, ndihem dhe jam shqiptare, kështu që është normale që vajza ime ta di që mami është shqiptare dhe Sofia të flasë shqip. Jam në Matera që në 1998, por kam studiuar në Lecce, kam bërë një master në Romë, kam punuar në ambasadën shqiptare në Romë, kam qenë në Milano, por përsëri jam kthyer në Matera sepse për mua është Matera është jugu si jugu i Shqipërisë. Ndihem është vendi ku ndihem më afër tradicioneve shqiptare. Edhe pse ka ndryshmëri, nuk janë të njëjta tradita, nuk janë të njëjtat këngë, nuk janë të njëjtat valle që mua më mbojnë shumë. Ajo çfarë Anita çmon së shumti është se njerëzit në Matera janë të ngjashëm me shqiptarët dhe kanë thuajse të njëjtën mikpritje. Në Matera un kam gjetur të njëjtën mikpritje që provoja kur isha në Shqipëri. Në fakt, edhe se kam studiuar në Lecce, kam qenë në Rom, kam qenë në Milano, pikërisht për këtë afërsi mentaliteti midis neve dhe Materës në këtë rast, kam zgjedhur të varrënjët këtu. Kështu që për mua Matera është pak lushnja ime e dikushme. Si pas statistikave të fundit, në Bazilikata jetojnë 22.500 shtetas të huaj dhe në Matera 2.591. Ajo që farë blenë të përmendim, është se shqiptarët në Matera përbëjnë komunitetin e dytë më të madhë të huajve me 8.2%, pas rumunve me 20.5%, por ndryshe nga ajo që farë ndodhë përgjithsisht në vendet të tjera, këtu nuk janë të organizuar me njëri tjetrin. Në Matera ka shumë shqiptarë, e vetme që mungon në Matera është një shoqat e shqiptarëve që jetojnë këtu. Do më thënë që nuk jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin, nuk kemi krijuar një komunitet shqiptar.
por ka shumë shqiptar edhe që jetojnë nga shumë vite. Për Anitën, një ndër gjërat më interesante në Matera dhe në rajonin e Bazilikatës është edhe ushqimi. Gjëja që kam zbuluar dhe që kam më ka pëlqyer më shumë është ushqimi dhe ushqimet e ndryshme që unë ku isha në Shqipërin këtu e 20 vjetë më përpara nuk e kisha provuar në një herë. Rape, qeqi, fave, aspara, gjithë këto gjëra unë nuk e kisha provuar në një herë në Shqipëri. Dhe ne me përdore më shumë tava me patate, me speca, ose byrek, gjel, mish, peshk, okay? Gjëja më e bukur që kam zbuluar është që pasta mund të bëhet me çdo lloj përbërësi, me çdo lloj elementi, kështu që ka ndryshuar kultura ime e sangranjes. Por i kemi bashkuar dy gjërat, sepse për shembull kur ka raste ditëlindje ose që bashkohemi me edhe me italian, bëjmë jo vetëm gjëra ushqimet, pjetanca italiane, por edhe shqiptare, kështu që byreku ose ëmbëlsira, edhe një gjë që kam vërtetuar që shumë materan i pëlqejnë është byreku me mish ose me spinaq. Si që vërejtëm edhe më parë, Matera ka fituar famë ndërkombëtare për qytetin e lashtë Sasi di Matera, dhe këto vendbanime mendohet jenë ndër vendbanimet e para njerëzore. Sasi janë vendet të banuara thellë në gurët gëlqëror dhe janë karakteristike Bazilikatës dhe Puljas. Shumë prej tyre janë me të vërtet pak më të vogla se shpellat e vogla dhe në disa pjesë të Sasit, rruga shtrihet në krye të një grupi tjetër banesash. Ku vjen nga Shqipëria mund të imagjinon çdo gjë. Përveç të imagjinosh shpella, du shkon të jetosh në një qytet me shpella. Por pastaj kur e kupton çfarë qyteti është, kur i kupton vlerën, është e vështirë tash. Kështu që gjithto shpella janë akoma shenjat e guackave, janë akoma shenjat e peshqve, janë akoma shenjat ku lidheshin kafshët që jetonin në të njëjtën shtëpi bashkë me banorët e saj. E siç kjo, gjithë kjo rri akoma në këmbë. Qyteti i lashtë u rrit në një shpatë luginës shkëmbore, të krijuar nga një lumë, që tani është një roke i vogël dhe kjo luginë njihet si gravina. Në vitet 1950, si pjesë e një politike për të pastruar varfërinë e skajshme të Sasit, qeveria e Italisë përdori forcën për të zhvendosur shumicën e popullsisë së Sasit në strehimin e Republikë në qytetin modern në zhvillim. Deri në fund të viteve 1980, Sasi ishte konsideruar ende një zonë e varfër. Administrata aktuale lokale, megjithatë, është bërë më e orientuar drejt turizmit dhe ka promovuar rigjenerimin e Sasit si një tërheqje turistike piktoreske me ndihmën e qeverisë italiane, UNESCO-s dhe Hollywoodit. Sot në zonën e Sasit ka shumë biznese, bare dhe hotele, dhe qyteti është një ndër ata që kanë rritje më të shpejtë në Italinë jugore. Është një qytet shumë aktiv dhe ka persona që punojnë prej shumë vitesh në aktivitetin e agrikulturës. Kjo është një tokë ku kultivohet gruri dhe bëhet një bukë e veçantë, me origjinë të kontrolluar. Ndaj është një grur shumë i njohur. Gjatë viteve të fundit, natyrisht, zgjimi i turizmit ka zhvilluar shumë aktivitete. Dhe kjo është një gjë e mirë, sepse njerëzit e të rinj mund të jetojnë prej këtij aktiviteti dhe të kenë të ardhurat të mira. Por Matera ruan një koleksion të madh dhe të larmishëm edhe të ndërtesave që lidhen me besimin e krishterë, duke përfshirë një numër të madh të kishave rupestre, të gdhendura nga shkëmbi kalcarenit i rajonit. Po një shqiptar vjen në Matera, e gjëja e parë që unë do t'i këshilloja për të vizituar janë kishat bizantine, kishat e lashta, sepse janë shumë, ngjajnë shumë me kishat ortodokse, që kemi neve në Shqipëri. Përveç kishave bizantine, një gjë e unike vetme në Evropë është cisterna që kemi në Palombaro Lungo, është një nga cisternat më të mëdha të Evropës, edhe ndodhet pikërisht poshtë qendrës të qytetit. Do më thënë që qendra qytetit Materës është poshtë. Është një cisternë e madhe, një pusë, ku mblidheshin gjithë ujrat e shiut dhe banorët e atëhershëm e përdorin ujin për nevojat e tyre. Një nga gjërat që të sugestionon më shumë është edhe kisha e San Pietro Barisano. Pak kohë më parë kanë zbuluar që poshtë ka një nekropoli,
ku varroseshin prishtërin që kishin vdekur, ka gjitha ato pikturat të vjetra të lashta. Në Matera në fakt thuhet që të vdekurit janë si për të gjallëve, sepse në çdo vend që shkon, ka për shembull një park, një banesë, e zbulohen gjithmonë gjëra të ndryshme, skeletra, gjëra sende arkeologjike, çdo gjë që i përket të lashmës. Që Matera akoma nuk është zbuluar e gjitha, ka gjitha ato gjëra që akoma mund të zbulohen dhe do të zbulohen. Të flasësh për historinë dhe monumentet e Materës, megjithatë kërkon shumë kohë. Ajo çfarë ne do të sugjeronim, është se nëse ju krijohet mundësia, të mos e lini pa shijuar këtë qytet, shtëpitë, baret, restorantet dhe hotelet e tij në formë shpellash, të futur thellë në shkëmbinj.